mirë se vini në pjesën e tretë, fjala e fundit tu në Real Story në Vision Plus. Në fakt, po shikoj një gjë fantastike, aplikacionin e ri Vision Plus, që mund ta merrni në App Store, mund ta merrni edhe në Play Store, dhe përveç të tjerave, fare mirë mund shkoni në live stream, dhe pikërisht në live stream mund shikoni dhe emisionin. Okej, këtu është pak sekonda me vonesë, kuptohet, por tregon pas pak do të shikoni që këtu mund të shikoni në një cilësi super. Çdo emision të Vision Plusit, sigurisht në ndiqni në platformën Tring, tashmë edhe në digital, edhe këtë mos e harroni, mund ta gjeni edhe në platformën tjetër. Jemi në pjesën e tretë dhe do doja ta nisnim me parashikime dhe urime, me që jemi dhe në natë Krishtinës, po fillojmë me ty Gjergj. Janari, protesta, ndryshimin qeveri? Mund të them vetëm diçka të shkurtër? Po, patjetër. Thjesht para se të shkojmë te parashikimet, do doja që nuk e kam ndier që është prezantuar publikisht ashtu siç duhet. Do doja që ne si qytetar të dimë edhe saktësisht se çfarë lloj korrupsioni kemi, po edhe mos i përzihen faktet, se shpeshherë shoh që nga mlefi për të kritikuar qeverinë, që e meriton mlefin tonë, me thënë drejtën, i përzihen gjërat. Unë do doja thoja njëherë që çështja e unazës nuk ka të bëjë me çështjen e spostimit të lumit. Janë dy procese të ndryshme, të cilat nëse ka çështje korruptive duhen trajtuar më vete. Dhe nëse do e shikojmë bashkë thjesht si fenomen korrupsioni. E dyta, duhet të jemi të ndërgjegjshëm këtu, marr rastin e rrugës. Një nga elementet e rrugës që u përmend ka qenë puna e projektit, që është bërë pa tender e është bërë falas etj etj. Ajo që ne shikojmë dhe unë po thoja që ne nuk kemi besim mirë te korrupsioni i qeverisë, po as tek opozita, është sepse procesi i bërjes së rrugëve, i projekteve të rrugës pa tender, është një proces që ka qenë, vazhdon nga pushteti qendror dhe pushteti lokal. Ky segmenti unazë është bërë pa projekt, pa bërë tender projekti, e ka bërë një firmë dhe pastaj si janë rregulluar lekët e pagesës. Segmenti i rrugës që është bërë në kohën e Zotit Basha dhe qeverisë Berisha, gjithashtu është bërë pa projekt të tenderuar. Parkimi të stadiumi i ri që po bëhet nga Bashkia e Tiranës është bërë pa tender projekti i parkimit. Të gjitha këto janë fenomene që ti i kap nga pushteti qendror tek Bashkia e Tiranës apo tek bashkitë e tjera. Çështja e pallatit të këtij zotërisë që është përmendur nga Partia Demokratike këto ditë. Le të jemi të ndërgjegjshëm që projekti i ndërtimit i Tiranës në kohën e Zotit Basha e ka caktuar ato fusha për ndërtim pallati. Dhe kanë qenë pronë publike, tani më thoni mua, a ka shansë edhe ata pronarët që janë për Tiranë dhe kudo, që pushteti lokal bëj një plan urbanistik dhe të ta vëri për leje pallati tokën, pa e pasur pronësi askush? Domethënë, ky projekt ka qenë planifikuar. Po, ka qenë dhe ka filluar që në kohën e Zotit Basha. Pastaj është bërë plani detajuar vendor nga Zoti Veliaj, mbi projektin e Zotit Basha. Pastaj është ribër plani detajuar i kësaj fushe me projektin e ri të Tiranës që bëri Zoti Veliaj. Dhe kështu me radhë. Domethënë, si u spostua lumi pak tej, si u spostua lumi pak ndej, aty ka pas një aferë që një person që mendonte do e merrte atë pronë, e kishte marrë apo ishte në proces, do bënte pallat. Ndryshe, në një pronë publike, Bashkia e Tiranës nuk bën një projekt për të ndërtuar pallate. Bën një projekt për të bërë një shkollë, apo një kopsht të qertë, apo një park diçka e tillë. Kështu që ta mbyllim gjëjse jemi po. Këto raste korruptive janë plot dhe shtrihen në të gjitha këto parti. Dhe fakti që këta dalin akuzojnë njëri tjetrin, edhe ne tashmë e kuptojmë që thjesht i bëjnë shantazh njëri tjetrit. Siç për shembull doli Zoti Veliaj para ca ditësh, de facto i bëri shantazh Zotit Basha për një gjë që ne kemi 4 vjet që e dëgjojmë. Se nuk e mësoi Zoti Veliaj ditë çka ka bërë Zoti Basha me pallatin, me shtesën apo me ashensorin. Domethënë, neve këtu tani kemi politikanë që nuk kanë më as turp as frikë nga ne dhe dalin bëjnë shantazh para njëri tjetrit para nesh. Në këto kushte, unë do të dëshiroja, se nuk mund të them çfarë do bëjnë, po do doja të shikoja, që kërkesat e studentëve të mos jenë si ata do paguajnë më pak tarifa, po si ata të kërkojnë një arsim me një standard që meriton, që ka meritokraci, cilësi edukimi dhe kushte normale në konvikte dhe për librari. Nëse neve kemi këtë lloj gjëje, atëherë ne duhet që t'i bashkohemi studentëve për këto lloj kërkesash që janë të drejta themeltare. Në qoftë se ne do përfundojmë me grupe shoqërore që dalin secili që thotë më jep mua lek për këtë ndërtim pa leje që kam bër, ose më jep mua një tarifë më të ulët për diçka që unë kam investim personal, nuk e kam as drejt kushtetuese, atëherë ne do përfundojmë, siç kemi përfunduar, me grupime të vogla të shoqërisë, si te Astiri, me grupime të vogla të shoqërisë, si tashmë po përfundojnë studentët, se filloi e madhe por është zvogluar shumë, ku secili grup ekonomik kërkon diçka për xhepin e vet, për interesin e vet, por askush nuk është i gatshëm të investohet
për të rregulluar një gjë që ne të gjithë e kemi të përbashkët dhe Okej, faleminderit Boja Xhiu, fjala për ju Mëngjosi. Parashikimi për këtë fundjavë që është dhe fundi vitit. Unë mendoj që protestat do të vazhdojnë, nuk parashikoj protesta masive. Mendoj se protesta studentëve ka marrë tashmë një krisëm, një krisje, jo krisëm, se krisëm është tjetër gjë, ka marrë një krisje dhe kam gjithashtu mendimin se ajo po hynë në për auditore dhe Rama ka mundur që me turin e tij në për fakultete, një pjesë të protestës ta shmobilizoj duke përsëritur refrenin që po ju aplotsoj të gjithë pikat, e para po, e dyta po, e treta po, e katra po, ka pasur një efekt mbi protestën. Pra unë shoh që në janar studentët të rikthehen, por jo në shifrat e frikshme të Rrugës Durrësit. Ndryshimet qeveri? Ndryshimet qeveri, unë besoj që Rama ka filluar ta lexojë që tek shuplaka dhe tek në qoftë se do ta dëgjojmë me kujdes çfarë ka thënë sot, por edhe me ngjarjet që priten të vinë në 28 dhe 29, sepse mendoj që marsi është shumë larg për të bërë ndryshime tashmë. Unë do të shifja më shumë në fund viti, kur të gjitha kur opinioni publik është i zënë me festat, kur Rama është i lirë dhe mediat janë gjitha të përgjumura. Le ti them. Pra kur gjithë merremi me baklavan, Rama të merret me tepsinë e vet. Me rakin dhe me verën, po, ai të merret me tepsinë e vet. Unë shoh pra që do të ketë ndryshime në qeveri, Rama është nisur asaj rruge, por do të ketë dhe protesta. Ajo. Rama është në vështirësi dhe po bën çdo gjë që ta zbeh, ta ul dhe madje mos të ketë më protesta fare. Kjo është objektivi kryesor, ose ëndra e çdo qeverie. Fakti që bashkohem me Nerin Skënderin që thotë që po plotson kërkesat. Për shembull kam informacion se të mërkurën mbledhjen e qeverisë do të plotsoj, do të thotë se i kanë plotsuar të tëra, por do t'i plotësoj një pjesë të mirë të tyre dhe me fonde. Përveç buxhetit, besoj që gjithë kërkesat e tjera janë lehtësisht realizuar. Po, dhe buxheti do jap diçka, jam përgatitur projekt vendimet. Ka buxheti. Po, jam përgatitur projekt vendimet. Këto të bordeve të tjera as nuk diskutohet karta që i ka premtuar se i kanë nxjerrë karta për universitetin. Pra po punon shumë në këtë drejtim sepse shqetësimi është shumë i madh. Dhe në këtë sens, në këtë logjik, ai patjetër do bëjë ndryshime në qeveri. Se e ka thënë vetë, ne po bëjmë bisedë, domethënë, por në fakt ai disa gjëra i ka thënë dhe vetë, që më shumë se ata, shuplak, më shumë se çka kërkuar. Dhe nuk e ka pas vetëm për arsimin, nuk është vetëm fusha e arsimit, sepse ndodhi dhe skandali i rrugës sa stiri në të njëjtin moment. Dhe pastaj vim të pyet, do t'i bëj gjitha këto patjetër. Këtu kam frikë se pastaj do kemi një spirale tjetër brenda qeverisë. Fakti që nuk i bëri sot, mund të jetë ajo e para që ai nuk do të jetë i parashikueshëm dhe i kalueshëm nga të tjerë, do të jetë ai lajm i parë. Por kam frikë se do të jetë edhe lajmi si vetë. Edhe lajmi si, po, objekti dhe subjekti. Çështja është se ka disa ministri shumë të fuqishëm, disa ministra shumë të fuqishëm që mund t'i krijojnë aty probleme në vendimarrje. Prandaj Rama mund të bëjë në 28, po mund t'i bëjë dhe pak më vonë, po mund t'i shty, mund t'i mos t'i bëjë dot. Pra mund të ketë një reformim të strukturës qeverisë, thonë. Të softoj pushtetin që mund të jetë përshëndruar në 2 apo 3 ministra. Rama është kapur në befasi nga kjo gjë, nga studentët, nga zemrata, nga frustracioni, nga pjaca, nga numri i tyre i madh. Por, fakti që nuk unë e prisë të reagonte që sot, si dhe ti në shkrim. Deklarata sotme de facto pranon që do ketë ndryshime. Po reflektoj, tha, po mendohem, nuk bëj hapin e partë fundit të tjetë para me. Po, ne thamë që Ministri i Infrastrukturës me atë që ndodhi duhet kishte një përgjegjësi politike. Dhe nuk ka. Unë do shtoj diçka se nuk ka. Unë nuk mendoj që në modelin politik që ka sot Partia Socialiste, Rama ka problem që të shkarkoj gjithë ministrat që ka. Domethënë nuk ka asnjëri aty nuk e ka problem apo e ka problem? Jo, nuk e ka problem, sepse asnjë nga ata nuk ka. Po nuk ka asnjë peshë politike reale, shiko. Nuk është puna e pesha politike, është puna e pesha tjetër e marrëdhënieve, sa janë rënduar marrëdhëniet kontraktuale. S'ka për të rënduara, asnjëri nga ata s'ka këllçe që të ngrihet dhe asnjëri nga ata nuk ka gravitetin e profilin e dur, nuk ka profilin e dur. Dakor. Po. Shiko, them që jemi të dënuar të endemi diçka mes astrologjisë dhe analizës, e kupton që çfarë ndodh, po unë mendoj këtë zëkoll që logjika e ngjarjeve. Gjithsesi, po e vazhdoj humorin tonë, gjithsesi superstar, superhyje në qeveri nuk ka. Kështu që besoj analiza apo astra analiza gjithsesi nuk është e lehtë. Unë mendoj këtë që gjykuar në kontekstin sot, çka ka ndodhur sot, unë mendoj që sigurisht do ketë ndryshime në qeveri, do të ketë protesta,
Por them që protestat do të marrin një komponente tjetër, një natyrë tjetër. Them që duke filluar nga viti i ardhshëm, protestës do t'i bashkangjiten partitë politike. Krahas protestës në rrugë, kam përshtypjen që partitë e opozitës do ta tensionojnë në drejtën e tyre legjitime, do ta tensionojnë, themi, gjendjen politike në Shqipëri. Fakti që ende kanë në konsiderat abandonim pa braktisjen, dorëzimin e mandateve, unë e shikoj si një skenar të gati të kolauduar të asaj se çfarë do të ndodhë vitin tjetër. Ajo se çfarë mendoj unë është shqetësuese për zotin Rama është e dyfisht, sepse ati nuk i duhet thjesht dhe vetëm të zgjidh një krizë mes qeverisjes dhe studentëve, por zotit Rama i duhet që të siguroj që të mos dëmtohet në zgjedhjet lokale që po vinë. Ajo është betejë reale e tij politike, sepse një tensionim i situatës, një fermentim kaq ekstrem të cilin unë e parashikoj, prodhonte pashmangshmërisht dhe me thënë drejtën, po ky është një muhabet tjetër dhe mund të flasim edhe një orë tjetër, mua më duket absurde se si sot ende nuk ka një artikulim qartë cili do të jetë kandidati i Partisë Socialiste për Tiranë. Kjo më duket absurde dhe nuk e di se çfarë loje në çfarë korridorësh të PS-s kjo sjell oksigjen apo gjë ishte edhe para 4 vjetësh. Mbase nuk ka debat, se mbase Tirana po para 4 vjetësh jemi realist, zoti Bujaxhiu, kishim dy super figura të rëndësishme politike brenda partisë, që ishte Sajmir Tahiri, që në atë kohë duhet të thënë ishte dhe më i fortë se sa Erion Veliaj, ndërkohë që sot kush është Olgeta Mansiliu? Si thon anglezët, please, give me a break. Gjithsesi unë ju falenderoj Minxhosin, falenderoj Vasjarin, falenderoj Arelion Sulën, Gjergj Bujaxhiun. Ju kujtoj që deri nesër në darkë keni mundësi të votoni në sondazhin Herojt e vitit 2018. Po ende në këtë votim ku kanë marrë pjesë mira veta, mira persona në faqen tonë online në visionplus.tv, në vend të parë gjenden studentët, po do habiteni se cilat janë figurat e tjera, mjaft klikoni, të futeni atje, bile edhe të votoni. Unë ndërkohë në fund të emisionit, në këto pak minuta që kanë mbetur deri në orën 10, ju uroj të gjithë besimtarët e krishterëve, natyrisht ata katolik, por dhe ortodoksët nesër në mesditë, për festën e krishterëve, gëzuar dhe njerë nga unë, Sokol Balla, nga Real Story dhe nga Vision Plus. Real Story njëkohësisht rikthehet të njëjtën në ora 21. Deri atëherë, nga unë Sokol Balla, natë mirë. Po jo vetëm pse i tha kryeministri, por sepse ato duhet ishin bërë dje. Zoti Rama, idenë e ndryshimeve në qeveri e ka artikuluar, por shumë soft që në shtator. Unë nuk e di a do shpëtoj edhe duke shkarkuar gjysmën e kabinetit. Nga kërkesat e studentëve unë nuk kuptoj një gjë. Si ndryshon për mua si qytetar që nga tenderi i rrugëve do shkojnë lekët e tenderi i konvikteve? Një krizë qeverie që tashmë de facto ekziston, por që nuk është vetëm rezultante 16 dita, 17 nuk e di sa kanë studentët që bëjnë protest. Kanë thënë që ne Rama na blen. Kjo do të thotë për mua që ata nuk besojnë te kolegu tyre, nuk besojnë te vetja tyre, mendojnë që janë të shitshëm. Kjo qeveri udhton, si thua, me sy, pa busull. Kam përshtypjen se qeveria aktualisht vuan nga një mungesë vizioni dhe njerëzish. Ai ka kuptuar që është në rrezik dhe është vendi nuk po qeverisë. Pavarësisht se të gjithë besoj ka një pjesë të madhe të popullatës që bien dakord që le të themi modeli Rama ka rënë, nuk kanë me çfarë modeli ta zëvendësojnë.